Do doja në këto çaste kurir median serbe se si e ka komentuar lajmin e kryeministrit Rama, është media e parë në Serbi që shkruan për kurir pra, është e vetmja media deri në këto çaste në Serbi që shkruan për propozimin e Ramës. Dhe është te e ti thjesht edhe titulli, Rama, më në fund, Rama bën me dije njoftimin se ka dorëzuar kryeministri i Shqipërisë, pra thuhet ka dorëzuar tek Macron dhe Scholz draft propozimin e ri për asociacionin. Kjo është ideja e titullit kryesor që bën me dije kurir. Mirë, unë kam në këto çaste në një lidhje direkte, Lirim Mehmetaj nga Albanian Post, kryeredaktorin, dhe në lidhje direkte dhe Tom Gashin. Nuk dinë se Mehmetaj mund të lëvizësh diku që të vjesh re pak më tepër, sepse e pak errësirë dhe nuk dalohesh. Nuk dinë se ta kanë thënë nga regjia, po është pak e vështirë. Nëse mund të lëvizësh, merr kohën tënde. Shiko. Jo, nuk duket mirë. Jo, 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 absolutisht. Duhet lëvizi Mehmetaj. Që të ketë pak më tepër ndriçim. Po, do nisim. Okej, okay, ma përkthe pak sakt se ti e di më mirë. Ma nxjerrni pak kurirt, ma përkthej pak Gashit. Ma thuaj titullin. Ti më kush ta përkthej se jo unë. Ma thuaj. Po pyetjet i bëj unë Gashi, jo ti. Ma thuaj pak se çfarë thot. Po un e lexova ashtu si e lexove ti, po kjo ZSO nuk e di çfarë. Okej, okay, mirë. Do gjejmë dikë që do na përkthej sakt dhe pastaj kthehemi atje. Më thuaj pak si të duket ideja që Rama propozon një draft të ri për asociacionin. Po, Rama faktikisht din me bo befasira tila, sa që edhe mund ka zonë befasi dhe për këtë arsye jam kështu i veshur. Kuptan? Dhe të nuk në la fare ko që të veshemi kështu në njërë protokollare që dukemi si Rama. Po, themi seriositetit. Duket që zoti Rama do thotë ka bërë, faktikisht po e dim, një draft, e ka dërguar një draft statut ditën e djeshme, dhe unë fillimisht se kuptoj pse dëshira e ti e zjartur, si që paraqetaj që ti ndihmoj Kosovës, a dhe ti ndihmoj gjysmet së kombit shqiptar pse e bëri publike. Se nëse unë e di, zoti Rama është i besimit katolik dhe nëse bën diçka mirë, nuk do duhet krenoj me atë. Do duhet që talentin pash. Mfalj, Gashi, asociacioni është një gjë shumë e rëndësishme. Duhet që Rama ta bënte në fshetësi dhe mos tregonte që unë kam dorëzuar një draft të ri për asociacionin të Scholz dhe Macron? Jo, nëse ai ka dërguar, do të thotë nëse ka dërgu të këta dy burë shtetas, qëfar arsye ishte fillimisht që ta bëj publike dhe qëfar arsye që Rama të përfshihet në këtë çështje, që është çështja në mes Kosovës dhe Serbisë. Dhe si është e mundshme, po i themi seriozitetit, që këtë bëj gjërat të tila pa e konsultu faktikisht kryeministrin e Kosovës. Mund duke që është krejtësisht diçka jo normale, diçka që ne s'paku nuk mund ta kuptojmë se cila ishte dëshira e ti, apo vullneti i ti, si që paraqetaj që ishte faktikisht që nuk mund të rrinte në një situatë të tillë, sepse gjendja në Kosovë është e rënduar sipas tij. Ne e dim se çfarë është gjendja në Kosovë dhe po e dim që çdo ditë është tensionim, nuk janë më ato protesta të dhënshme të këtyre kriminalëve nga Serbia. Nuk e tha. Rama nuk e tha në asnjë moment që ka protesta që po shuhen apo ka protesta që po ngrihen. Rama tha kurje diplomatike, pra foli për marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe BE-s, nuk foli fare për tensionim mes Kosovës dhe Serbisë. Unë po e them, jo që po, e tha Rama, po pra. Kjo është interpretim i imi. Cila ishte dëshira, cila ishte kërkesa, cila ishte vullneti i zëtit Rama, që të paracet një draft asociacion dhe që ta dërgoj tek Scholz dhe Macron. Do të ku është ideja dhe posaçërisht, që kjo nuk i është kërkuar fare nga Kosova, nuk i është kërkuar fare ndim nga askush, si që ai deklaran, do thot, asë që ka konsultu zëtin Kurti, po nëse ka kërkuar, Europa? Nëse ka kërku, do të ishte që ky e ka dhënë kontributin e ti me kërkesë të Evropës, Bashkimit Evropian apo të shteteve minke. Dhe në derisa këto nuk sqarohen, për ne në Kosovë është diçka e papritur, diçka që thjesht nuk mund ta komentojmë në moment, për të mos thënë asë që është mirë dhe asë që është keqë, por besoj që është tepër e befasishme. Do thotë fjala e parë, që mbi në mend është një befasi tepër e madhe që zoti Rama e bëri. Duke njohur mënyrën se si bën politik Rama dhe si ka bërë në këto vite që ka qenë kryeministër, do flas personalisht, do ishte anormale të mendoje që është zhuar nga gjumi, ka parë që ka probleme në Kosovë, ka bërë një draft dhe ja ka dërguar Scholzit dhe Macronit, ëh? Pa dyshim me ekspertët më të mirë ndërkombëtar, me dikë e ka diskutuar që ja ka dorëzuar se nuk është se Scholz dhe Macron janë ekspertët më të mirë ndërkombëtar, tha. Mehmetaj, mendimin tënd të parë për lajmin.
Po, e para punës, mos të thët ne në Kosovë, se nuk e përfaqëson Kosovë, na zotë regash e asun. Ma, qeveria Kosovës e përfaqëson Kosovë, ma të jasë të qeveria Kosovës, gjithë Kosovë nuk e përfaqëson. E para punës, veç fakti, që nuk e diskuton gjestin fare, po e diskuton automatikisht supozimin mbi veprimin, kjo të regon që është kompleti i kamuflum, edhe asë nuk e meriton me analizu këtë moment. A është veprim i mirë për fshirja e Edi Ramës në proces me një draft konkret propozim, apo nuk është? Kjo është ideja, nëse nuk është, tregon pse nuk është i pasteje, nëse është, tregon pse është. Ku është, akoma pa e gjyku veprimin, pra kalon në supozime. A dish kur ke supozime, kur s'ke argumente ke supozime. Shqipëria, jo Edi Rama, Shqipëria, me që ka parë se ka një ngërsh, tash e sa muaj, dhe ngërsh që është pikrish për faktin se Kosova nuk po e prezenton draft statutin ashtu siç po ja kërkojnë ndërkombëtarët, Edi Rama pas ka dorëzuar një draft statut te Macron dhe te Scholz. Ku është rreziku, ku është problemi, ku është shqetësimi? Një draft më shumë. Nëse i pëlqen Kosovës, nëse i pëlqen ndërkombëtarëve, nëse është brenda kushtetutës së Kosovës, nëse është në raport me letrën e Mogherinit që nuk do të ketë kompetenca ekzekutive, ku është problemi? Pra një alternativë më shumë. Ku është faj këtu që të krijohet një alternativë më shumë në një situatë kur po e kuptojmë qartësisht që ngarshi kryesor është refuzimi i Kosovës për ta prezantuar draftin e statutit që të në këtë hap jemi. Nëse nuk të pëlqen, si të thua, përfshirja fare e Shqipërisë, thjesht thuaj, nuk dua as një palë të tretë që ose Shqipëria të përfshirë të brenda. Po, nuk i problem. Ja, ja, ta mbaroj, me meta e mbarove që t'japi, që të t'ajapi përgjigjen nga shë. Unë mundet me pas probleme, ta e ditur se kështë të kërkaj. Me rrath, me meta e mbarath. Filu me dokra. Po jo, diri me tani, a janë dokra, apo nuk janë mendimet të minja. Po, ty mundesh me thonë qatë dushti. Po, diri sa nuk i ka kërku dikush, Shqipëris, apo një shteti tjetër, unë nuk besoj që Rama e ka të drejten që të paracet një draft të asociacion për teritorit Kosovës. Kemi të bëjnë me komunën, me shumit sërbe, të Kosovës, jo të Shqipëris. Këtë personalizim i shtetëve, i qeverive, është i të mërshëm. Nuk thojnë Amerika, apo thojnë Eskobari. Nuk thotë Shqipëria, apo thotë Rama. Kjo është përfaqësuesi i Shqipërisë, si popull i shqiptar. Madje kjo e ka me kushtetutë. Po pse ka të shqetësuar shumë përfaqësuesi i Shqipërisë? Mund të jetë përfaqësuesi kujdo, po kërkuj deri me tani unë spaku. Po folëm të dy në të njëjtën kohë, po ju sqaroj vetëm një gjë për te debatit, kur flisni të dy në të njëjtën kohë nuk dëgjojeni asnjëri. Prandaj flasim me radhë. Mehmetaj, mbaroj fjalën tënde që të ta japi përgjigjen gashës se u drejtove direkt atij. Tani po. Duhet ta përfundoj unë pas taj. Po, përfundoje pra, përfundoje, se ju drejtove ati dhe i do të përgjigjet, po përfundoje që pas taj ta ketë kona i. Po, ja, do e dëgjosh, gashë, do dëgjosh. Të ju dhash të punës për dëgjosh. Në sens të fillu me aludu. Ako ma pa e gjiku gjestin, fillan me aludime. Në në sens të me kësui normalitet. Ishtë dash me e bo ju si prezentu, se po me që nuk e bo, ne po e bojon. Po ja bëti. Kështu, unë... Unë mendoj që jo veç Shqipëria, po edhe Zvicra, edhe Gjermania, edhe Franca, edhe Italia, edhe Shqipëria, edhe Britania, kushdo, miki Kosovës, që prezentojnë hapa konkret, se si dilet nga ngërshi, qoftë edhe me një ide për draft statut, për asociacionin, bën shumë mirë, ai nuk po e bën obligative për Kosovën, ai nuk tha se është zgjidhja finale, ai tha se është kontribut i shtetit shqiptar në ngërshin që ka ndodhë, me shpresën se mund të lirohet, sepse si që ta aj, si që dim në Kosovë, kemi pasur kërcënime konkrete për potencialitet të sankcioneve. Kosova nuk është shteti konsoliduar që mund të, si të thuash, të balafaqoj sankcione, qofshin ato edhe me të letat në botë, kështu që çfarë do kontributi i kujdo i secilit për ta zgjidhur situatën, duhet me u përshëndet, me u falëndëru, sepse është për tej në base edhe obligimeve të tyre. Asë më tepër, në rrasë në Shqipëris, e ka me kushtetut, kryeministri i Shqipëris, që të angazhohet për shqiptarët jashtë a kufive të Shqipëris. Po, kjo është vërtet. Kjo është vërtet. Tani. Edhe të lutë, edhe të lutë, mos i lejo, mos i lejo, me diskutu mbi supozime. Ja ta digjen. Ako ma fa diskutu gjithën, diskuto se pse e ka bërë. Kush i kërkoj ndim, tha? Kush i kërkoj, tha, ta bënte? Dhe ja dhash përgjigjen që nuk e besoj që Rama Befas donë të ndërynte në gjithë të situatë, që e ka dhe me kushtetut të bëjë këtë gjë. Po,
Gashi, tani po, tani mund të përgjigjesh. Po të lutem, vetëm lere ta përfundoj, të lutem, Mehmetaj, lere ta përfundoj. Unë prapë për sëris vetë vetën. Unë spoku nuk e di kush i ka kërkuar Zoti Rama që ta bëjë një gjë të tillë. Po s'ka pse, nuk ka pse, ja ta sqaroj, Gashi, se Mehmeta këtë po të thoshte, që nuk ka pse të kërkoj dikush, kur Kryeministri i Shqipërisë sheh që Kosova është në vështirësi, jep një alternativë se si mund të zgjidhet kjo vështirësi. Por nuk mundet me marmor, nuk mundet me lujtë rolin e Kryeministrit të Kosovës. Është i mjaftë, besoj që mjafton posi i Kryeministrit të Shqipërisë. Po jam rajtë shka le, unë nuk mujme folë kështu kur kam dërhyrje, sepse atëre po i bje që s'pë dëgjohë mi fare. Dëgjohësh, dëgjohësh, Gashi. Zoti Rama, nuk ka fare, do thëtë nuk është normale, me qenë se e paska si pas kushtetutës që të kujdeset për shqiptarë, por nuk e ka si pas kushtetutës që të kujdeset për Kosovën. Nuk është normale që dëshira e ti, ka marrë pak më ndryshe, dëshira e ti për të ndihmuar, që ta dërgoj një draft status për gjendjen që fare e kemi, për pikën më të zjarë që e kemi faktikisht mes Kosovës dhe Serbisë, pa u konsultuar me Kryeministrin Kurti. Kjo është pika e parë. Dhe besoj që me gjithë të tjerë mund të konsultohet, po jo pa Kryeministrin Kurti, jo pa Vjosa Osmanin, sepse ne nuk jemi vazal të askuj, jemi shteti pavarur, dhe është normalit që ta diskutoj. Shqipëria, Kosova janë aq afër të thotë sa që për këto gjëra ka serioze, duhet të bisedohet, duhet të takohen. Dhe, sa unë e di, ndoshta gjatë javës arshme, do të ketë edhe takim në mes të dy qeverive. Nuk është diçka që jemi në luftë dhe që do duhet me njerë dërgohet një draft statut. I tillë sa që ta injoroj Kosovën krejtësisht. Atere, do më lejosh mua të ndryshë, për pas të japë fjallën Mehmetajt, të kurje gjdo dit e më shumë e Kosovës diplomatikisht. Kjo bëri që të ndërhyja. Po, Mehmetaj. Po, vetë edhe pse kjo po duket debat shtep, tash sepse posa ka hedh një tweet Besnik Beslimit, propozoj me sjell tweetin në emision, direkt, ku praktikisht ai pozicionohet qartë që Kosova nuk do ta themeloj asociacionin. Sepse ai thotë që themelimi i asociacionit është thjesht shpërbim i politikave serbe për atë idenë e tyre shkollore të Serbisë, të botës serbe. Edhe thë që qëllimin i vërtet i Serbisë në insistimin për asociacionin është fuqia e Nikolit të Trojës për të destabilizu Kosovën edhe rrjedhimisht më vonë për të ndarë atë pjesë krejt, kështu që as propozimin Ramës, as propozimin Amerikan, e as një propozim tjetër, me sa përshojmë, do të ketë kur farpeshe, sepse qeveria Kosovës është pozicionu tashmë. Për kunder që e ka pranu në dy raste... Po me këtë pozicionim, shkojnë drejt atyre sankcioneve që u fol ditë në djeshme, apo? Po e pas kanë vendosh. Lexoj tweetat edhe kuptojmë. Kështu që po më duket debat shtep, se s'pas ka rëndësi edhe nuk qenë ka ideja të lloj statutit, po qenë ka ideja të vetë asociacioni komuna me shumicë serbe. Zëvend kryeministri Kosovës në Twitter sa po ka shkruar që kush e themelon asociacionin komuna me shumicë serbe është, si më thonë, shërbim të politikave. Përparim kryeziu, më lejo, të lutem. Përparim kryeziu zëdhënës i qeverisë së Kosovës, po, kjo është regjia, i ka kthyer një përgjigje, që të kuptohemi. Shkruan në Facebook një reagim që nuk lidhet direkt me Ramën për asociacionin. Asociacioni asnjëherë nuk ishte menduar për serbët vendas në Kosovë. Është kali i Trojës i Beogradit që ta bëj Kosovën jo funksionale dhe t'i hap rrugën ndarjes. Ai postoi këtë reagim të zëvendës Ministrit Besnik Bislimi, i cili shkrua se asociacioni ka qënë pjesë e projektit Akademisë Serbe. Në dy reagimet nuk përmëndet Rama, por vetëm ideja e asociacionit. Po, Mehmetaj, me qënë se përmëndet dhe duhet të ndalim të. Po kjo e ndryshon krejtësisht, do me thonë, është të gati se e kodë diskutojmë na ashtë i mira, bërë një rama. Ta, ideja parë fare që vjenë është që nuk ka fare asociacion me këto lloj idesh. Po, që për qenë ka ideja të drafti jashtë të statuti, për qenë ka të dhe më thonë të politika që rrisë Kosovë që të mos të melohet asë aqonë. Ta digjoj pak Gashin, Gashi, reagimet që farë të regojnë? Vetëm të regojnë, që shumë. Ashtë shumë e qarë. Vetëm një moment. Po, Mehmetaj, ma shpjegoj pak që kishtë tweeti? Po, tweeti kishte ASMM, që është asociacioni i komunave me shumicë serbe, pra asë nuk përreferohet si kur Serbia asociacioni komunave serbe. Mirë po ka thët, këtë që e kanë pranu me 27 shkurt dhe 18 mars, nuk do ta zbatoj. Ok. Që e ka pozicionim me qatë të severisë. Ja Gashin, po, Gashin. Asë njerës ka qenë.
Ne faktikisht nuk duhet pranojmë asociacion, posaçërisht nuk duhet pranojmë asociacion të vitit 2013, që ka qenë me kompetenca ekzekutive, ndërsa secili kontribut, do thot secili që jep kontributin e tij, apo kushdo që bën, do thot siç ka vepruar Zoti Rama, ditën e djeshme që sot është bërë publike, këto me siguri që mund të jenë gjëra të pakërkuara, por që dikush duhet ta ketë që ta analizojë këtë. Dhe ne nuk e dim çfarë drafti ka dërguar Zoti Rama. Pra për them kush e ka kërku. Ndërsa, Zoti Rama nuk e përfaqëson Shqipërinë, këtë duhet, nuk e përfaqëson fal Kosovën, e përfaqëson vetëm Shqipërinë, dhe sa i përket çështjeve të brendshme të Kosovës, kishte qenë mirë që t'ia jap këshillat të tij, që t'ia jap kontributin e tij, çfarë do që është, besoj që është i mirë. Do më duhet t'ju kërkoj ndjesë të dyve së bashku, do më mirë kuptoni. Është reagimi i parë i Albin Kurtit për kam përshtypjen do të shohim nëse do të ketë diçka për Ramën. E dëgjojmë pak shumë shkurt. Aprovimin e palës tjetër, e cila nuk e pranoi fare dokumentin, e më pas edhe të Brukselit zyrtar i cili vazhdon ta konsiderojë këtë çështje të hapur. Për informacionin tuaj, sa i përket anës teknike të pyetjes suaj, përbërja ekipit menaxhues është ndryshuar 3 herë nga qeveritë respektive të asaj kohe, përkatësisht me 2013, 2016 dhe së fundi me 25 shtator 2020, kur janë zëvendësuar 2 anëtarë. Vendimi i fundit i konfirmuar në këtë kohë kishte në përbërje këta anëtarë: Daniela Vujqiq, koordinatore sa po emruar, Igor Kalamar, Dejan Radojkovic dhe Jelena Belovic. Emrimi është bërë nga Ministri Pushtetit Lokal i qeverisë asaj kohe, Goran Rakic, dhe vendimi kërkon që ekipi menaxhues të koordinojë të gjitha aktivitetet me Ministrin e Pushtetit Lokal. Pas prezantimit të draftit statutit, me datën 2 maj, qeveria, përkatësisht Ministria e Administrimit Pushtetit Lokal, e ka liruar ekipin menaxhues për shkak të shkeljeve serioze të parimeve mbi të cilat është dashur të kryejnë punën e saj dhe gjithashtu për shkak se i është konsumuar mandati. Tash tutje mund të diskutojmë në kuadrë të dialogut të Brukselit, pra është një çështje e hapur nga pikpamja e Brukselit për zbatimin e nenit 7 të marrëveshjes sipas vizionit tim të prezantuar në Bruksel dhe i cili përfaqëson shkronjën dhe frymën e Kushtetutës së Republikës sonë, konsenzusin transatlantik të vlerave të demokracisë liberale dhe karakterin integrues të shtetit tonë. Zonja Musliu Shoshi, a ke pyetje shtesë për kryeministrin ona? Mirë, okay, nuk është se ka një koment të Kurtit për atë që ka po diskutonim në fakte dhe me tëftuarit, asociacionin, draftin e dorëzuar të Ramës. Të kërkojnë tjesë gashë se të ndërpreva? Jo, unë e thash faktikisht atë që mendova dhe zoti Kurti e thash. Do të spjegoj sa i përket këtij ekipit menaxhues se si ka arritur situata deri tek kjo dhe besoj që duhet të presim për reagime të mëtej, me duhet të analizohet sepse kur të kemi bëjmë me Shqipërinë, do duhet që kemi të themi kështu shumë gjatë këto dhe bëjmë reagime. Do të bëjmë pyetje se unë e di që ti se e di që ti ma lejon dhe ma kupton pyetjen. Prandaj po ta drejtoj ty. Qetësisht, mund të më shpjegosh se ku qëndron problemi? Që Shqipëria, në këtë rast kryeministri i Shqipërisë Edi Rama, të jap një ide për asociacionin dhe ta dorëzoi. Dhe kjo është ose s'është pasaj zgjidhje, padyshim do ngelet për t'u vendosur nga Kurti, Vučić, ndërkombëtarët e tjerë me radhë. Nuk po them absolutisht që është finali apo gjithçka tjetër, por është një ide se si mund të shkohet drejt një zgjidhje. Pse pritet negativisht? Ti mendon që pika kryesore është pse se foli me Kurtin? Absolutisht kjo është. Pse nuk e foli me Kurtin, pse nuk e foli me presidentin dhe pse nuk e foli paraprakisht me institucionet tona, sepse Zoti Rama mund të dërgoj drafte për asociacion kudo që ai do. Nuk të duk fjali sqaruese kur tha kjo nuk është fati i Kurtit, është në loj fati Kosovës, prandaj nuk e flas me Kurtin? Po, kjo e bjen situatën edhe më vështirë, se sa i përket fatit të Kosovës, Zoti Rama nuk mund vendos. I kemi institucionet tona të zgjedhura, krejtësisht në mënyrë demokratike, dhe nuk besoj që as Zoti Rama dhe as kusht tjetër mund vendos për Kosovën. Bile për Kosovën nuk mund vendos as Amerika, që na ka çliruar, që na ka krijuar shtet, që ka qenë projekt shteti i Kosovës, edhe projekt amerikan, dhe të gjithë që kanë dhënë kontributin që ne jemi shtet që 15 vite. Dhe gjithë ata që kanë dhënë edhe kontributin e tyre që çlirohemi prej Serbisë me 12 qershor vitit 1999, sa i përket çështjeve të brendshme me Serbinë, vetëm ne vendosim, të tjerët mund t'japin kontribut, por qeveria sovrane e Republikës Kosovës në asnjë formë, në asnjë mënyrë, nga askush nuk mund dhe nuk duhet të injorohet. Po që se ishte e kundërta,
atëre Zoti Escobar dhe të tjerë do të thotë emisarë që janë për këtë çështje, do të kërkonin një draft statut nga të tjerë dhe do të paraqitnin si diçka që merre apo le. Deputeti vetë vendosjes, Armand Muja, ka reaguar lidhur me deklaratën e kryeministrit Rama. Fort i kapur diku për krime korrupsion duhet jetë Edi Rama, gjersa detyrohet t'ia bëj këtë mënyrë vetes publikisht për para kombit shqiptar. Mëtej vijohet duke thënë fjalin kryesore, duke dërguar këtë statut për asociacionin, Rama po forcon raportin e ti me Vučićin. Unë njëjtë për thënë, do të ketë reagime të njëjta. Do të ketë reagime të njëjta, ditën e sotme dhe ditën në... Ta gjë pak me Meta, pse reagoj ashtu. Ky draft asociacion, okay, që të ndërprejmë për një sekundë. Pa. Ky draft asociacion mund jetë më i mirin botë, ashtu si që tha edhe Zoti Rama që është përpilu nga juristët më të mirë të përzedhën, parafrasisht këtu, po e citoj, apo po e parafrazoj. Mm-hmm. Por, deri sa, kjo është dërgu në mënyrë të fshet, pa kontakte me qeverinë e Kosovës, me kryeministrit, me të tjerë, do të ketë reagime të njëjta të ngjashme si ti lexuat edhe pak më herët nga Zoti Muja. Duke dërguar statut për asociacionin me Meta, ndua pak tani, në Berlin e Paris, Rama vetëm sa po shfaq dhe forcon asociacionin e tij me Vučićin. Fort i ka i kapur diku për krime korrupsion duhet jetë Edi Rama gjersa detyrohet të bëj. Pse qesh me Meta, më shpjego. Kjo është ta gjej me Metajn tani, Gashi ta dëgjoj me Metajn se po flas me të se i ndryrin njëri tjetrit, nuk dëgjohet. Gashi po na, vetëm një moment më ta dëgjoj. Po, me Metajn. Po, do me dëgjuam? Statusin. Patjetër, statusin. Po, me Metajn komento këtë. Kjo është ndërmarrje kolektive për bash për thëqafje. Këta janë pa skrupull. Kjo është çesharake çafë këtu. Është është pa kuptueshme, është nonsens. Para mendoje tash, do me thonë qenë ka aq i thellë konspiracioni, ama këtë deputeti një randë e zbuloj me të paret. Po ku e dim ne se si ka funksionu në prapasken? Ku e dim ne që në base veçash diskutu me kurti? Kur ne se kemi iden, pse lëshojemi në kësi gjykime komplet supozime? Një kryeminister i një shteti mek vlazëror e ka prezentu një ide e cila në base e zgjidh problemin. E ka propozu një ide brenda kërnizës të pranushme përveç qeverinë e Kosovës deri më sot, sepse ministër Tash kur dhe me 18 mars qeveria e Kosovës e ka pranuar që një nga pikat e marrëveshjes është themelimi i asociacionit komunave me shkëmbinë serbe. Aneksi për realizimin e marrëveshjes e ka në një nga pikat e veta që Kosova duhet në mënyrë urgjente apo të menjëhershme ta prezantojë një draft statut. Ku është problemi? Ke probleme mikrofonin, fillimisht njërë, për para problemit që mund të ketë Gashi dhe vetë vendosja. Ke një probleme mikrofonin, të lutem. Reguloj pak mikrofonin, vetëm audio, se nuk dëgjohesh. Stop, unë nuk pëdëgjohesh, dhja pëdëgjohesh. Po, prapo, jo, nuk dëgjohet, është shumë keq audio e me Meta. Regjia, ndimojni pak me Meta, një lutem, se ka probleme audio. Në dëgjohet dhe në një moment, pastaj vazhdimi jo. Do doja ta lexoja edhe një reagimin e Zotit Muja, nëse më ndihmoni pak ti marr mendimin edhe Tom Gashit. Po, duke dërguar statut për asociacionin, thot në Berlin e Paris, Rama vetëm sa po e shfaq dhe forcon asociacionin e ti me Vučićin. Në fakt, Rama tha që s'kishte folur as me Vučićin për këtë asociacionin. Në, është pak i e dyshimi që ngrihet sikur... Paramendo si kur ta thosht e Zoti Rama që ka fol me Vučićin e nuk ka fol me Albin Kurti. Po mira, do më shpjegoj diçka, Gashi, se në fakt, duke ndjekur vjen logjike të asaj që ti thua, po nëse Gjermania, Franca, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, BE-ja, e mbështesin këtë statutin, këtë draftin e dorëzuar nga Rama, çfarë do bëj Kurti dhe Kosova? Nuk mund të mbështesin, nuk mund të kaloj as nga zyret e kryeministit të Shqipërisë, dhe nga asnjë zyre po tjetër pra, pa ardhur në zyren e kaloi, shkoi tek Scholzi dhe Macroni. Nëse Scholzi dhe Macroni shkojnë i thon Kurtit, ky është asociacioni i duhur. Ç'a bën Kurti dhe Kosova? Kurti e merr dhe analizon, edhe nëse nuk është përputhje me kushtetutën e Kosovës, e refuzon. Kaq e thjesht. Po mfal, zoti Armand Muja, unë nuk e kam tani në lidhje direkte, po ta drejtoj ty pyetjen. Që del, po, që del me këtë statusin. Ku e di Armand Muja? Ku e di Armand Muja se çfarë ka ajo që ka dorëzuar Rama te Scholzi dhe te Macroni, që e paragjykon direkt? Ajo mund të jetë super pozitive.
si Dorela, lexoj këtë, fort i kapur. Fort i kapur për krime korrupsione, kuptova, duhet të jetë Edi Rama gjithsesi të dërohet t'ia bëj këtë mënyrë vetes publikisht. Po ç'lidhe ka kjo fjalia tani, s'e kuptoj fare. Kishte marrë një padi, e cila nuk u bë kur publike, nuk e dim ne çfarë padi ka paraqit kundër ish kryeministit zotit Haradinaj. Dhe zoti Haradinaj kishte aludime, do thotë që ka të bëjë me çështje të lekëve sa i përket tërheqjes dhe gjëra të tjera. Do thotë zoti Muja po e din se çfarë po shkruan, e sa janë të vërteta apo jo, unë definitivisht nuk mund të përgjigjem. Mirë, mund të më shpjegosh pak ku e di Armand Muja që nuk bën ky asociacioni që ka dorëzuar Rama, se asnjë nuk e ka lexuar përveç Scholzit dhe Macronit, edhe Ramës. Pse po e kundërshtojnë direkt? Pra se un po të lexoj reagimet, ti po e kundërshtojnë gjithë, ma vendosni pak edhe lirimin regjia. Po un po e kundërshtoj për vetëm arsyet që po e kundërshtoj un, se asun askush tjetër nuk e ka lexuar me tani. Kundërshtimi është që pse nuk u konsultu me Kurtin, me Vjosa Asmanin, me të gjithë të tjerë, do thotë që vendosin lidhur me këtë asociacion, lidhur me pjesën veriore, lidhur me fatin e Kosovës. Po mirë, pra, ne, nuk foli me Kurtin as me Vjosa Osmanin, është fakt, e morëm vesh, e kemi thënë 10 herë deri tani, nuk foli. Po pra, po ku e din pa e par draftin, pa e par asociacionin, pa e par propozimin që nuk bën dhe që është në krah të Vučićit? Moraj mund edhe të bëjë. Ke propozuar, ose din askush, po unë po e shprej për vetë vetën, pse e dërgoj pa u konsultu me zotin Kurti, dhe prap nëse më pyet 100 herë, 100 herë kam këtë përgjigje. Mehmetaj? Po dëgjohem. Po dëgjohesh perfekt tani. Dakor. Është, do të lutem veç ta vazhdoj pak ku mbeta më herë. Po. Veç ta bëjmë qartë. Armand Muja është një deputet sharlatan që s'ka mendim të vetin, a është ignorant tipik, njëri që përfiton servim, a i ka qenë diku në PDK dhe ka thonë vetëvendosja duhet të shpallet të jashtë leqme, më pas e ka ndru, sot është në vetëvendosja, komplet i parënësishme që ato të Armand Muja, unë mendoj që ofendon emisionin të në kërësjel tweetin e ati sharlatani. Po tani... Dijo, Shqipëria, Shqipëria, fatmirësisht, është pjesë e një komuniteti ndërkombëtar serioz, shumë të rëndësishëm, është pjesë e NATO-s, Shqipëria ka shqetësime për sigurinë në Kosovë, madje edhe si aleancë, si pjesë e aleancës NATO-s, edhe përtej është shqetësimeve për shqiptarët këtu. Edhe Shqipëria është interesuar sikur gjithë komuniteti transatlantik që të zgjidhet problemi Kosovë-Serbi, që të realizohet marrëveshja të cilën qeveria e Kosovës e kanë nënshkruar. Edi Rama nuk po ikën nga marrëveshja të cilën e kanë nënshkruar qeveria. Edi Rama po thotë, nëse ju nuk po pajtoheni se askush ta shkruajë se draftin e asociacionit, statutin, ja një propozim, ja një opcion. Nëse ju pëlqen, merreni, nëse jo, lërëni, thjesht obligimi ti si partner serios në spektrin ndërkombëtar pro perëndimor. Kaq, në moment, po ti ajeshe, në momentin që dëgjon gjykime të tilla, pa asnjë informacion, pa as idenë më të vogël, ti e kupton seriozitetin e politikanëve në Kosovë. Para mendojeni, sikur dal Albin Kurti, pas 2 ditësh, sot e kam lexuar draftin, ishte shumë i mirë. Çfarë do bëjmë me Muja? Mirë, pra, jo, serios, si ide. Si ide, fillimisht tonë që nuk e dim. Nëse ky draft statut është më i miri në botë, dhe nëse zgjedh situatën në veri, nëse është i pranueshëm për qeverinë e Republikës Kosovës, prapo e them, pse nuk e diskutoj me zotin Kurt dhe me presidentin dhe kaq? Nëse ishte diskutuar, do shta dhe do ta pranonin, ku e dim na? Po ku e diun pse s'ka bisedu, sepse ai vet Rama konferencën e tij tha jo. Se nuk po fol për gjëra që i di, po për ato që po na merr mendja. Nuk e din. Mbasë të diskutu. Jo. Unë vetëm zoti Mehmetaj, unë e përfitim në ato që në konferencën e zotit Rama. Po tash na smujna me thonë që në konferencën e tij zoti Rama nuk e tha të vërtetën. Sepse duhet t'i besoj edhe unë i besoj. Zaj nuk tha që ajo pytje konkrete të gazetarve tha jo nuk ka konsultu me zotin Kurti e as me Vučićin. Kështu e tha. A tha nuk është konsultu me Vjosa Osmanin për shkak. Dimal Basha, ndjes, Dimal Basha, i thot Ramës, a keni dërguar ndonjë statut për asociacionin për shqiptarët e Luginës? Dimal Basha i vetëvendosjes, është që ta serë. Po ja ta mbaroj. E pas ke probleme gjithë ta deputetet, po.
Po pra, po, ti baroj, o Mehmeta, të lutem, se janë deputet, tani kur mos jenë, okej, po tani janë deputet vetëvendosjes në Kosovë, duhet t'i lexojmë reagimet pas kryeministri Shqipërisë Edi Rama tha se i ka propozuar kancelarit Scholz dhe Macron një draft statut për asociacionin për Kosovën. Lejo, Mehmeta, të lutem, që ta mbaroj. Atëherë, reagimi i tij është pak i ashpër për Ramën, duke thënë që ka shqetësuar kryeministri Edi Rama për shqetësimin e mikut të tij që është asociacioni bile pas ka marrë mundin me draftu një statut. Po, tash po. A të vazhdoj, Mehmetaj? Apo të vazhdoj të... Problemi është Kosovë. Gjendja atencionume është Kosovë, a i thot që në ka shqetsu për shqetsimin e Vučićit, po nuk është problemi në Beograd, mërë, po në Kosovë është problemi. Na kemi shqetsime, një pjesë teritorit Kosovë, sot të rrugët të këtë të këtë të këtë Në pjesën veriore të Kosovës, në tri komuna, qeveria Kosovës, shteti Kosovës, s'ka pozicion. Policinë e Kosovës e rrungë këfori. Me rezolutën 1244 e cila nuk e njeh Kosovën. Ka një fjali shumë të fortë në reagim, zoti Dimal Basha, po më lejo ta mbaroj se e di që do kesh një koment edhe për të. Zoti Rama, a keni dërguar tek bashkësia ndërkombëtare ndonjë statut për ndonjë asociacion për shqiptarët e Luginës, i dashur kryeminist Rama? E di që në të kaluarën politikanët tanë në Kosovë të kanë ngarkuar me shqetësime të ndryshme. Mirë po, kanë ndërruar kohrat dhe personalisht të liroj nga ky shqetësim, sepse Kosova tani ka mjaft njerëz që kujdesen dhe shqetësohen për të. Wow. është ajo që tha, është ajo që tha Gashi, që tha kemi vetë kryeministrin tonë, se më bën shumë për të qeshur me ato reagimet e tua. Është postimi i Dimal Bashës, që thotë nuk ka nevojë që Rama të marrë përsipër punët e Kosovës, se i zgjidhin vetë. Kjo është ideja. Mirë që japurit do punë Ramës, me qenë se i kapta juristat shumë të zëtë, dhe thëtë, ku i ka gjenë ta juristat më të mirë, sa di ka deklaruar. Të thotë për këtë draft. Specialist ndërkombëtar. Specialist për gjenocid dhe i servis. Po, ndërkombëtari përmendi, jo vendor. Në të përpilon një draft të padis për gjenocid kundër servis. Për gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë që dërgohet në Hagë. Në Shqipëria në të dërgon një draft. Edi Rama, me këta juristat e famshëm botëror dhe do të ishmi përjetësisht falendërues. Pastaj, do të ishmi dhe më herët, si kur zoti Rama, të bënd të spaku minimumin për ndalimin e punës gjykatës speciale. Ka mund tjetë kontributin edhe ti. Dhe gjithmonë ku damtonë shqiptar, zoti Rama nuk ka reaguar fare. Në vitin 2015-2016 jo. Këto spektaklet në këshillin e Evropës, do të thotë me 7-8 vjetë, vënes, edhe aje din ma mirë se unë, sigurisht që efekt është zero. Në bëhet raportit Big Market komplet, ty duket spektakl, ha? Ka më mësi që bëhet me një aneks, ku thuhet që pas hetimit nuk u gjet asgjë, edhe rezoluta tash është. Absolutisht, kjo është e vënuar dhe askush në burg, ti e din ma mirë se onë, sepse je gazetar, kulumtus edhe i përsjellë këto, askush në burg nuk është për shkak raportit të Big Market. Se cili pjesëtar i UÇK-s, fatkeqësisht, është në burg për shkak të raportit të Clint Williamsonit, i cili e demantoj raportin e Dick Martin. Dhe për këtë arsye, besoj që i di më mirë, sepse jam vetë avokat i familjes në Shqipëri, familjes Katuçi. Mirë, do të shohim në vijim nëse do të ketë reagim nga Kurti, i cili është në parlamentin e Kosovës tani për propozimin e Ramës. Dua t'ju falenderoj shumë për kaq shumë opinione të ndryshme që keni. Do ketë, ë? Gashi? Sigurisht do të ketë. Brenda ditës do të ketë, po jo më mentalisht sepse është në faktikisht është në sallën e parlamentit Kosovës, ku ka debate dhe pas përfundimit do të ketë një reagim, por reagimi do të jetë i shkurt dhe jo aq acarues. Okej, pas ke informacion? Nuk e di. Faleminderit shumë të dyve, shumë faleminderit.